Nëse do të mund t'i kërkoni falje njëri-tjetrit për një gjë të vetme nga e kaluara, cila do të ishte? Unë vajzës time kisha m'i kërku falje, nashta nuk kum mujt m'u sjell mirë ndaj teje, nashta nuk kum mujt me të vesh me të madh qysh u duft, nashta nuk kum mujt me t'i plotësu kushtet e jetës, për ata të kërkoj falje, për tjetër sen jo. Unë e thash që kam qenë shumë e lumtur. Po, a po dojmë m'u përgjigj të dytë, do po, me thonë si dyshe, apo... Po. Okej. Unë e thash kam qenë shumë e lumtur, nashta vështirësitë e këtij s'i kom pa, nashta dhe i kom pa ka njëherë, se nashta s'e ka pas 1 euro në kulit, kur ka shku në punë ky, mu m'i ka jep, nashta 2 euro ose 5 euro. Po, unë kam qenë shumë e lumtur. Unë kam qenë shumë e lumtur, për mu ka qenë gjithmonë me mësu edhe me arrit diçka n'jetë edhe mi ba krenare babën.